morning! Brëmush triva vetën dhe sot kam patim të zgjohë me ju të bordos? Wow, qa pës ka ndodhën brëm? Nejse, unë nuk kam nevoj që të mbje zilja shumë shpesh, so unë jam morning person. Energjinë e kam qitë të plotë në mëngjes. Por, më pëlqen të shijoj pak kohën time në shtratë, të relaksohen. Edhe, sigurisht, të kontrolloj cilë lajnë të gjithë tjerët. Dhe shikoj kush tjetër më ka shkruajtur edhe nuk më pas ka shkruajtur shumë sepse këtu në Shqipëri më zgjohem pak më vonë se pas ka gjë. Durim kam. Okej. Okay. Tani ju thash që nuk më pëlqen tani si mëngjesin me citim, më pëlqen avash avash, kështu që e abordo të tregoj se çfarë bëj un pas shtratit. Okej, okay, më pëlqen tani si ditën me kërcim, me pozitivitet, me energji, edhe gjithmonë me muzikë energjike, të me ritëm shpejt. Bailame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki taki. Një gjë që më duhet patjetër në mëngjes është kafeina. Mos më flisni nëse nuk e kam pirë kafen ose më ofroni kafen nëse do më flisni. Por, më pëlqen kafja amerikana, American coffee. Okej, tani mund me flisni. Mëngjesi im, pak kek ose brioche sa raste, i qikos. Ta pak. E nisi me pak, por e rriti ma se në gjatë gjithë ditës. Kështu? I love it. Puna. Morning. Po ja, do të bëjmë gati dhe rrugës jam. Okej, do të bëjmë gati shpejt për punë, të vishemi, bëjmë pak toalet, flokët, se nuk mund të shkojmë punë në këtë gjendje. Okej, po zgjidhi outfitin për sot, nuk është se kemi të një kohë të veshje. Sa herë me përqenë të jemi komplet fashion, me takën, zhjem qik sexy, por sot është nga ato ditët që duhet të vishim sport. Sigurisht nuk të nëzini këtë brënda, ose pak të nëzini sa të vishemi. Okej, jemi veshur, pas që lajmë dhëmbet, lajmë dhe fëtyrën, dhe jemi gati për pjesin. E mbjerë majkës e fëtyrës, toaletin... Okej, tani, I love this. Është një produkt që kam përduar tani, të përdori Derma E, ka vitamina për onda dhe mi hidraton shumë në punë, se unë kam shumë, shumë problemin e ture. Që t'hidrajtoj këtyrën, t'hidrajtoj buzët, se unë i kam keq, jo vetëm dimër, verë, pranë verë, vjeshtë, kështu që... Right now I feel so high. Whoa. Right now I feel so high. Okej, jam 25 vjeqe, dhe besoj është aja moshë që do t'filloj të kujdesim, jo vetëm në këtë moshë, për çdo moshë, është mirë t'i parandaloj me të rrudhët e moshës, të ekspresionit, unë qeshi, plas shumë me gojë, me sy, me thënë, shprejë të lexojnë e këtyrë, dhe sigurisht këto do bëjë. Bëjë trajtime onë, mezoterapi, bëjë trajtime mujore, që ta një trajtoj këtyrën, që unë kam në shumë probleme me sët, më janë bërë më theksuar, ta një këto mujtë kjo rock mitës, është për natën, që është Deep Wrinkle Cream, por e përdori dhe gjatë ditës sepse jo, sepse me ndihmon shumë, shumë me këto pjesën e si bëhesh i koptu, to vizg e ekspresionit. Okej,
un nuk jam fare mirë në toalet, po fare, se kam talentin, s'kemi që t'i bëjmë, për fatin e mirë këtu në Tiranë ka shumë ngrimierë të talentuara dhe me kanë shpëtuar jetën. Por, këtë bazën përsoj që direkt i ku më t'a bëjmë. Ok, unë nuk përdori krem puder, pasi e përdori shumë gjatë emisioneve dhe në ndonëm shumë të evitoj, si nuk është mirë për lëkurën, pavarësisht që duke është një superstar, t'i punon gjithve, po është mirë të përdori BB cream, ka krem brojtës, ka vitamina minerale, edhe I love place me BB cream. Ju kërkojmë jesë që tani, pasi nuk ditë të lëmë. Ludicrous, that's DTP. A fraction of your friction is feeding into addiction. Permitting my intuition. Alright, he's a concealer. Mash the tongue, yeah. This is one of the top. Jerk like a suit. The monster suit. What's that? Think about ending it, pretending it really doesn't get to me. Well, I'll address it right away. In every single second, every moment, every night and day that I try to convince you just to leave. But I think it's so simple that we. Or the most forgotten fantastic name, isn't it? Fucking some simple. Blend bronzer, cover girl. For moi, it was okay, kur lëm kaq thjesht, përdor një buzë për të zjarrit, një kuqë Chanel. You're the reason that I'm here, you're the reason that I'm gone, you're the reason that I'm right, you're the reason that I'm wrong, you're the reason that I love her, you're the reason that I hate her, you're the reason that I fuck her, you're the reason that I'm fucking with love this, okay. Number eight, Massacron fuck Emra, Celoso, Nazizo Rodriguez. I love this. You And I'm ready to go.